Do flasim për një personalitet të shquar, themeluesin e skulpturës shqiptare, një nga mjeshtrit e mëdhenj të monumenteve, është Odise Paskali. Ai s'është më, është ndarë nga jeta, por ka mbetur në kujtesën e gjithëve. Daloni para monumenteve që ka gdhendur dora e tij, në rrugë apo sheshe, dhe ju do ta ndjeni që artisti i takon përjetësisë. Para ndarjes nga jeta, kërkoi që në oborrin e shtëpisë tij dykatëshe në qytetin e Përmetit t'i vendosej autoportreti, të cilin e kishte përgatitur vetë. Ishte viti 1985. Regjimi lejonte vetëm portretin e diktatorit, të asnjë tjetri. Shtëpia ku lindi artisti i mërshquar mund të bëhej muzeum nderimi e kujtese, me bocetet e veprave të tij të shumta. Mirë po kjo nuk ndodhi, sepse jo rrallë shqiptarët bëhen mohuesit e vlerave tyre. Fatkeqësisht, Odise Paskali vlerësohet si themeluesi i skulpturës shqiptare, një nga personalitetet më të rëndësishëm të artit tonë. Skulptori popullit është i njohur për rreth 600 vepra në skulpturë, gjithashtu edhe në fushën e publicistikës, në estetik dhe në kritik. Vepra e tij mbetet një shkollë vërtet arti. Autori Ibrahim Emiri ka sjellë në vendin tonë kujtimet dhe mbresat për Odise Paskalin dhe konkretisht tregon se në vitin 1969, me rastin e 25 vjetorit të çlirimit të Atdheut, unë projektova e punova për realizimin e varrezave të dëshmorëve në Përmet. Pata nderin e fatin të bashkëpunoj me skulptorin e popullit Odise Paskali për harmonizimin e veprës tij skulpturore, ndihma e shokut, me obeliskun simbolik. Po kush ishte Odise Paskali dhe çfarë përfaqësonte? Lindi në qytetin e Përmetit në vitin 1903 dhe u nda nga jeta në moshën 82 vjeçare në vitin 1985. Deri në vitin 1919 ka jetuar e qëndruar pranë familjes me prindrit dhe tri motrat e tij. Po atë vit shkoi në Itali. Pas 4 vitesh përfundoi liceun dhe u regjistrua në Fakultetin e Letërsisë të Filozofisë në qytetin e Torinos. Në vitin 1927 mbrojti diplomën në fushën e historisë së artit. Në periudhën 1932-37 në disa qytete të Shqipërisë u ngritën monumente skulpture punime të këtij autori. Ai u bë nismëtar për krimin e shoqërisë studenti shqiptar në Torino dhe për botimin e revistës së studentëve shqiptar të atjeshëm në vitet 20. Nësa në vitet 30 e shohim nismëtar të shoqatës Miq të Arbrit si organizator të spares ekspozit, të arteve figurative dhe të qeljes së shkollës vizatimit Tiranë. Talenti ti shpikati edhe në fushën e publicistikës, a ju shquan estetik dhe kritik arti. Sikur të shnimet autorit të mblidheshin, mund të bëhe një botimi veçantë mi publicistik në ti. A i bëhet kështu skulptori parë profesionist shqiptar. Me pushtimin fashist të vendit, Odisea, si erudit në fushën e artit, caktohet antar i Institutit Studimeve të Atëhershme, por në mungesë edhe të porosive të mjaftueshme për ngritje shtatorësh, detyrohet të çel një punishte për përgatitje shkumsash për nevojat e shkollave të vendit. Me çlirimin e Shqipërisë nga pushtuesit nazifashist, krahas vazhdimit të krimeve skulpturore për figurat e rilindasve, në tematikën e punimeve të tij zënë vend edhe heronjtë e popullit dhe dëshmorët e luftës. Edhe pse Odisea jetoi përmet vetëm 14 vjet dhe shumicën e jetës 82 vjeçare e kaloi në Itali dhe në Tiranë, ai ishte i lidhur me vendlindjen. Përveç çajakeve të herpashershme pranë familjes në periudha të ndryshme kohore, para djegjes së shtëpisë tij në korrik të vitit 43 nga fashistët, ai krijoi në vendlindje një sër veprash, midis cilave skulpturën e partizanit çlirimtar, punën e grupit skulptoror Shokët në varrezat e dëshmorëve të Përmetit, bustin e Naimit, të Nonda Bulkës, të Fanjo Qiçakos në qytet, bustet e vëllezërve Frashërin sheshin para shtëpisë muzeun Frashër, bustin e doktore Fat Frashërit. Kompleksin e varrezave të dëshmorëve të Përmetit ai e plotësoi me tri figura për të përjetësuar edhe tre kushërinjtë e tij të parë, Aralan Papa, Gaqi Binjau e Foti Adami. Në shtëpinë e piktorit të merituar Aristotel Papa ndodhet edhe një bust i vëllait të tij, dëshmorit Aralan Papa, punuar e dhuruar nga Odisea. Ndoshta ky bust mund të mos jetë evidentuar nga Galeria Kombëtare Arteve Figurative. Kur u emërua drejtori i Galerisë Arteve aty nga vitet 60, ai nuk ishte dëshirë as t'i vinin telefon zyrë, pasi zilja e tij e shqetësonte dhe i prishte humorin e punës. Përveç punimeve konkrete, ai mban shpesh shënime në formë ditari, qoftë për meditime mbi artin, qoftë edhe kujtime historike,
Gjë që bërit mundur që një vit pas vdekjes tij në vitin 1986 të botohej libri Gjurë Mjete, janë të shumta veprat e tij. Unë do përmend disa prej tyre. I Urituri, e cila mund cilësohet një kryevepër. Në kujtimet e tij, vetë Odiseja ka treguar se në këtë skulpturë ka pasqyruar përjetimet e thella. Një plak në ullishtat e Vlorës duke vdekur për munges buke. Fshatrat e jugut Shqipërisë kishte shkrumbuar greku me urë të zjarrit dhe banorët ishin strehuar në rrethinat e qytetit bregdetar. Keti është një tjetër skulpturë mjeshtrit madh. Pastaj Malsori, luftari kombëtar në Korçë, Themistokli Gërmenji përsëri në Korçë, ushtari Panjohur, partizani fitimtar, Naum Vekilharçi, busht në bronz në Korçë, monumenti Skënderbeut në Tiranë në vitin 1968, Isa Buletini, Fanoli, Onufri, Jeronim Derada në Tiranë, Pashkovasa, Zef Skiroj, Qerqistopulli, Vojokushi, Migjeni, Enver Hoxha, Idris Seferi, Ahmet Zogu e shumë monumente tjera. Autori Daud Dauti ka pashqyruar gjithashtu detaje nga puna e Odise Paskalit për monumentin e Skënderbeut. Si pas ti, kur skulptori madh po e punon të skulptur në Skënderbeut, si bazë orientuese kishte piktur në heroit shqiptar të cilën e kishte punuar Gentile Bellini, mendohet me drejt se piktura e Bellinit të famshëm është e vetëmja pamje originale e Skënderbeut. Por në këtë piktur Skënderbeut është plak dhe jo heroik sa duhet. Kjo ishte arsyeja që Paskali një ditë kishte dalë në shesh Tiranës për ta gjetur një model tjetër dhe e gjeti një malësor me pamje stoike e krenare, i cili shkoi çdo ditë në studio derisa skulptori i dha pamje veprës tij, gjegjësisht Skënderbeut. Por një ditë në studion e Paskalit shkoi Lazgus Poradeci për të parë veprën në fjalë. Pas një vrojtimi të kujdesshëm Poradeci i thot Paskalit: "Jo, nuk është heroik aq sa duhet." Odise Paskali dëgjoi këshillat e mikut të tij dhe e ripunoi edhe një herë. Më në fund doli pamje Skënderbeut që në fakt ishte imagjinate përbashkët, Odise Paskalit dhe Lazgus Poradecit. Pra, këta dy janë autorët e imazhit Skënderbeut. Pamja e cila në mënyrë artistike ishte e shkëlqyeshme, u zyrtarizua dhe njerëzit e panë dhe u familiarizuan me këtë pamje. Kjo bë pamje e vërtet e Skënderbeut. Është normale që forma e përmendores të jetë imagjinuar dhe këto raste në botë janë të shpeshta. Ta zëmë përmendorje e John Harvardit, si pas cilit sot kjoet universiteti famshëm Amerikan, është pamje tjetër kuj. Para skulptorit ka pozuar një student, por kjo ka mbetur si pamje vërtet e Harvardit. Me gjitha të, çfarëdo pamje që ka pasur Skënderbeu, sot e pranueshme duhet jetë vetëm ajo e Odise Paskalit. Kjo pamje nuk duhet pranohet vetëm për shkak nivelit lartë artistik, por më shumë për shkak se heroi nuk mund të ketë disa pamje. Ja pra, ky ishte skulptori famshëm Odise Paskali, i cili meriton nderimin dhe kujtesën tonë. Faleminderit.